120 milion dollar është portofolia investimeve të fundit amerikano-shqiptar për zhvillim në 80 projekte që prekin fusha të ndryshme si sipërmarrje, arsimi, trashëgimia kulturore apo ekoturizmi. Kryetari i bordit të këtij fondacioni Michael Grenov tha se fokusi i këtyre investimeve janë efektet pozitive në ndihmë të sipërmarrjeve dhe ekonomisë shqiptare. Për ne e rëndësishme është jo sa para japin, por çfarë efekti japin në dobi të Shqipërisë. Efektet janë të matshme me rritjen e vlerës së pronës, ndikimi nuk është vetëm ekonomik, por më afatgjatë. Grenov u shpreh se partneriteti me qeverinë shqiptare, puna për të tjetërsuar biznesin dhe për të ofruar me teknologjinë, do të vijojë përmes transparencës dhe eksperiencës më të mirë ndërkombëtare. Gjatë viteve ne kemi investuar në njësër biznesesh dhe 100% e fitimeve që u gjeneruan qëndruan dhe do të qëndrojnë në vend. Ashtu si kurse po investojmë në programet e përqasjes së fëmijëve me teknologjin, rezultatet e së cilës pas disa viteve do t'i shohë çdo biznes. Fundacioni Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim është një organizatë jo fitimprurëse e cila ofron fonde dhe njohuri profesionale për të përmirësuar cilësinë e jetesës në rinin shqiptare. Deri më tani ajo numëron 70 milion dollar investime në sektorin e arsimit dhe rreth 50 milion dollar në sipërmarrje dhe trashëgimi kulturore.